Jo e paguam, e paguaj unë, abe. Shkoj, pasaj, a bisa më përna i pozicioner mua. Varisëm, sa shko? Po jo, zotria thot ka qenë nezur ai. Kush? Kondicioneri. Më thash, Ka qenë ndezë pozicioneri. tash ai do ndizet ditën Allah, dita s'na s'ka po të ndizit tali. Po unë do paguaj lekët në Nëse shtëpi. po paguaj lekët në korrendin, E paguaj në bashkële. Ti e dik, gjithë në tënë e paguaj unë. Jo, se do paguajmë ne, do paguash drita tona ti se. Uj, dikjo të shiki. Me nusën tënde që kam folur, tha që do paguajmë dritat të dy. Të dy. Ju paguat në tona. ne kemi ato festuesën kemi. Unë do t'jek për shembull 40.000 lekë, më kupta. 40.000 Ti paguaj unë. Ti për shembull djek 10.000 lekë, 20.000 lekë, ti paguash ti. Se do paguaj unë? 10.000 lekë, sa është harxhat. Po le se këtë të ndarë, po të ndarë jam dakord të Një me. sekundë, va. Po ti të bëjnë sa. Eri, Një sekundë. lërë zotrin, sepse zotrin. Kondicioneri Një, ka ka punë tjetër. Po mi kuptojmë që ka... Me që s'ka punë të vizit. Të kam ndezur. Prit një sekund, kur të Një vizet? që kondicioneri në tezë, ma të mësua mua ti. O Eri, kur të vizet, edhe zonja më qesë e sqarojmë tamam, sepse do shërë kohën tim 5 ikën për punë. Po. E sqarojmë kur të gdhi nëse më qesë, se kjo është në punë. Në më mua këtë. Në më mua këtë. Po të merë ti. Ja më pushtë, i pushtë. Ore nuk e dua unë atë, po sqarojmë nëse më qesë. Mirë, se kjo është në Aj, punë. natë në mirë. Po është prëngjesash, është i Se di sa është ora më. Vishti bi, Natë në mirë. që është më në rotë dhe i natës. Zdo, po tjetë këshu, nesër, ikni të qapë në kapë të. Mirë, në rregull, ikë nesër. Nesër ikni. Okej. Tja pun rekt. Ikë se sqarojmë nëse më qesë. Tja pun rekt. Okej. Dy natës. Aj, natë në mirë. Natë në mirë. Një shpita që me purti ty më gjesë. Ska që mbyllë derën, A më të dash nesër. po lërë tani. Ja këtë marrë një telefon, se ma këtë si telefonë. Këtë më gjesë më bimë deres kërë. Së më kjo. Ma dy në të zhejmë bimë deres. Këtë gjithë të kërë frejmë deres. Me unë të paguaj se pysa të. Të pysat e ma për të telefonu. Janë të lejshmë. Myllë.